Përshëndetje nxënës, sot do të bëjmë një udhëtim të shkurtër në vendlindjen tonë. Lushnja e Kongresit, lushnja e njerëzve të shquar. Këngëtare e mirënjohur Vaçe Zela, futbollisti i talentuar Abdulrahman Roza Haxhiu, Margarita Xhepa, Ilia Shyti, aktor të talentuar që i dhan kaq shumë skenës shqiptare dhe shkrimtari i mirënjohur Vath Koreshi, janë figura që kanë dhënë shumë për Shqipërinë, për vendin tonë. Tu jemi me hartën e lushnjës. Lushnja ka një pozitë gjeografike shumë të favorshme dhe shtrihet në ulësirën e Myzeqes, në perëndim të Shqipërisë. Bashkia Lushnje bën pjesë në qarkun e Fierit. Ndërsa këtu jemi në qendër të qytetit, Toka Jon, besoj të gjithë e njihni, është një pikë referimi për të gjithë ne. Banesat në qytetin e Lushnjës janë vendosur në bloqe, të cilat formojnë lagjet e qytetit. Disa lagje formojnë një rajon. Qyteti është i ndarë në rajone, të cilët përbëhen nga disa lagje. Nga pikpamja urbanistike, qyteti i Lushnjës është përgjithsisht i rregullt. Kjo i dedikohet planifikimit të tij që në fillim si një qytet me urbanistik moderne, për kohën gjë që ka bërë të ruhen në vija të përgjithshme tiparet e saj. Çdo blok banesash ka rrugët dhe rrugicat për qarkullimin e mjeteve dhe banorve. Vendosja e banesave në qytet është e tillë ku banesat shumëkatëshe janë vendosur kryesisht në dy anët e rrugëve, ndërsa prapë atyre gjenden banesa më të ulta dhe banesa njëkatëshe. Në raportin e banesave shumëkatëshe me banesa individuale, vërehet përqendrimi i banesave shumëkatëshe përgjatë rrugëve kryesore dhe sidomos në lagjet në qendër të qytetit. Përsa i përket paraqitjes, banesat kanë pamje të ndryshme. Banesat e reja shumëkatëshe kanë një pamje më të bukur, pasi janë projektuar dhe ndërtuar sipas projekteve bashkëkohore. Këtu jemi në shtëpinë muze, që të gjithë besoj e njihni, shtëpia muze e Kongresit të Lushnjës. Është shndruar në një vend të vizitueshëm, jo vetëm për qytetarët shqiptar, por edhe për bashkëadhetarët tanë nga Kosova, Maqedonia, Mali i Zi dhe diaspora. Është një nga monumentet historike më të rëndësishme, jo vetëm për qytetin e Lushnjës, por edhe në shkallë kombëtare. Është godina ku u mbajt Kongresi i Lushnjës më 21 deri në 31 janar të vitit 1920. Një ngjarje vendimtare kjo për konsolidimin e shtetit të ri shqiptar. Në këtë monument, vizitorët mund të njihen me delegatët pjesëmarrës në kongres, si dhe me vendimet e rëndësishme të tij dhe qeverinë e dal prej Kongresit të Lushnjës. Ndërsa këtu jemi në Manastirin e Ardenicës, monument kulture me rëndësi dhe vlera të mëdha historike, kulturore dhe artistike, mendohet të jetë ndërtuar në shekullin e 12-13. Manastiri përfaqëson një ansambël të vërtet arkitektonik të përbërë nga dy kisha, Këmbanorja, Obori, muri rrethues dhe mjedise të tjera. Këtu jemi në disa fshatra të zonës Stonë. Fshatra të ndryshëm kanë dhe histori të ndryshme. Një pjesë e mirë e fshatrave të Lushnjës kanë qënë të banuar që në antikitet, ndërto mund të përmendim fshatrat Babojn, Ardenic, Karbunar, Plug, Savër, Barbulin, Ardenicën, Gërmenjin, Qukas, Bishqethëm, Hyzgjokaj, Gramsh, Golem, Qerm e Sipërme, e të tjerë. Një numër kaq i madh vendbanime fshatare antike lidhet me kushtet e përshtatshme për jetesë që të ofron fusha e Myzeqes, hambari i Shqipërisë. Ndaj, ne duhet të jemi të lumtur, por mbi gjitha krenar që jetojmë në qytetin tonë të bukur. Vërtet një qytet i vogël, por shumë i veçantë. Dhe këngëtarja e mirënjohur e skenave shqiptare që është nderuar me shumë çmime është Vaçe Zela, figura më e njohur e
lushnjës e qytetit ton, ku në qendër të qytetit është dhe kinoteatri Vaçe Zela. Besoj keni marrë një informacion sado të vogël për qytetin ton. Faleminderit.